nxënës të mirë apo nxënës të vështirë. Shkolla duhet i ketë dyert e hapura për të gjithë nxënësit dhe ne këtë bëm. Do me thënë, në shkollën tonë, erdhën nxënës me vështirësi për të marrë maturën dhe ne i kaluam këto vështirësi dhe mund të krenohemi për punën që bëhet në çdo vit në Meridian Plus, sepse nxjerrim shumë maturant, por njëkohësisht mund të krenohemi edhe me cilësinë e punës, sepse ne po kaq shumë student të mirë përgatisim për universitetin, dhe pse jo të mos përmendim që kemi qenë edhe fituese të disa olimpiadave të matematikës për qytetin e Tiranës, me disa prej nxënësve të shkollës tonë. Pak vite më vonë ngrini një tjetër institucion arsimor, shkollën 9-vjeçare, dhe si u lindi ideja që ju të ngrini dhe një institucion tjetër privat arsimor, pra duke filluar nga cikli parashkollor deri në klasën e 9. Mbështetja kryesore ka qenë e bashkëshortit tim, i cili nuk më ka konsideruar thjesht një bashkëshorte për të ndarë punët brenda shtëpisë, por më ka konsideruar një shoqe dhe më ka mbështetur dhe më ka inkurajuar edhe kur unë kam pasur stepje, mëdyshje, dyshime, sepse siç e tham është biznes dhe biznesi mbahet me të ardhura. Atëherë le të shkojmë së bashku edhe në këtë shkollë tjetër private që drejtohet nga ju dhe të flasim më konkretisht edhe për këtë shkollë 9-vjeçare. Cila është historia e shkollës 9-vjeçare private ose jo publike Arcos? Atëherë, historia e shkollës Arcos fillon pas një historie suksesi të shkollës Meridian Plus. Dhe dëshira ishte administratores që atë sukses që pati tek Meridian Plusi për disa vite me radhë ta shpërndante dhe në shkollën Arcos, duke u integruar së bashku me një eksperiencë personale timen në Mbretërinë e Bashkuar, i cila i referohet ciklit të arsimit 9-vjeçar. Duke integruar këto dy eksperienca, menduam që të lindim këtë shkollë që ndodhemi sot këtu së bashku. Dhe për çfarë viti bëhet fjalë, pra kur u çel shkolla private Arcos? Shkolla private Arcos faktikisht është themeluar në vitin 2008, por është hapur si vit akademik në vitin 2009, kuptohet për shkaqe thjesht të hapjes së shkollës. Dhe ju në këto vite punë eksperiencë këtu, si keni parë brezat që kanë studiuar dhe kanë mbaruar ciklin 9-vjeçar duke filluar nga viti i parë deri në sot? Po. Sukseset faktikisht të një shkolle 9-vjeçare kuptohet që maten me formimin e fëmijës, por maten dhe me rezultatet që ata marrin në provimet e lirimit. Dua të them që mesatarja e shkollës Arcos për klasat e 9-ta në provimet e lirimit ka pasur rezultate të larta. Por kjo matet edhe me këta nxënës se sa e kanë vazhduar këtë histori të rezultateve të larta në ciklin e tyre të shkollës së mesme, gjë që vazhdon në shkollën Meridian Plus, dhe sot ironikisht kemi disa prej nxënësve të shkollës Arcos që mbaruan
dhe u diplomua në shkollën Meridian Plus, kanë fituar në disa prej universiteteve më të mira në Shqipëri, kuptohet në arsimin publik, por edhe në arsimin privat, por edhe i matan Atlantikut në Shtetet Bashkuara të Amerikës. Dhe pyetja e fundit, nxënësit që frekuentojnë shkollën tuaj Arkos 9-vjeçare, nga ku zona Tiranës vinë, apo kryesisht nga zona e Selitës ku jeni të ndërtuar ju? Faktikisht ka një ndërthurje të zonave të Tiranës për sa i përket. Kemi nxënës që na vinë edhe nga Kamza, kemi nxënës që na vinë nga zonat e kombinatit të fresku, do me thënë interesi është i gjithandajshëm. Baza, nëse do ta shprehja në përqindje, mund të kemi rreth 30% të nxënësve vinë nga vetë zona e Selitës, por nuk është se është kusht vendodhja. Është faktikisht kusht është cilësia e mësimdhënies edhe vlerësimi që ne na bëjmë prindrit dhe kënaqësia që marrin fëmijët nga përkushtimi që ne u japim atyre. Zonja Korini, ja ku rikthehemi përsëri në intervistën së bashku këtu në shkollën e mesme Meridian. Një vit më parë, qeveria aktuale ka nxjerrë një nisëm për një kontroll të rrept të institucioneve shkollore private. Si u duket kjo iniciativë e qeverisë aktuale? Iniciativë e rrept do ta konsideroja iniciativë e duhur, sepse unë kështu e konsiderova kontrollin që ne si sistem jo publik arsimor kaluam. Ishte një kontroll konform rregullave, ishte një kontroll mjaft dinjitoz, ishte një kontroll me njerëz të përgatitur, të cilët nuk të vinin në asnjë moment në vështirësi dhe mendoj se ishte i duhuri për të gjithë ata individ që mendojnë se mund të abuzojnë me arsimin, normalisht që ka qenë i rrept, normalisht që mund të ketë qenë tendencioz. Personalisht jam mësuar të punoj me mjaft seriozitet, personalisht jam mësuar të mos jem e anshme, personalisht jam mësuar të shërbej arsimit në detaje sipas çdo fryme të re pozitive dhe kreative që ekziston. Profesor Korini, si keni mbajtur lidhjet me dikasterin e arsimit, me Ministrinë e Arsimit, me Drejtorinë e Arsimit të Tiranës, por edhe më konkretisht me Ministrin Nikolla, nëse ju keni pasur një takim të rastishëm apo jo? Me institucionet arsimor ne jemi të interesuar të bashkëpunojmë dhe kemi bashkëpunuar në mënyrë të vazhdueshme, sepse një shkollë e shkëputur nga pjesa e tërë e strukturës arsimore nuk mund të jetë në treg. Normalisht ne kemi marrë çdo udhëzim, normalisht ne kemi marrë çdo informacion, direktiv dhe jemi përpjekur që të jemi shumë korrekt në ato sugjerime, propozime, udhëzime apo ndryshime që i janë bërë sistemit arsimor në tërësi. Jam takuar me zonjën Nikolla, jam takuar shumë shpejt kur ajo nuk ishte ministre, mbase ajo në atë periudhë dhe mund të mos më mbante mend, por si që thash në fillimet e mia unë kam punuar zëvendësuese në lëndën e matematikës dhe jam e lumtur që sot zonja Nikolla është ministre, sepse pas shkrimit të saj vijon shkrimi im në lëndën e matematikës në shkollën Arben Broci. Për mua kjo është një kënaqësi, sepse modelet i kam gjithmonë prioritet. Zonja Korini, ka marrë vesh muaj më parë, vite më parë që ju keni shumë për zemër iniciativat komunitare. Pra kryeni të tilla me nxënësit tuaj duke bërë jo vetëm formimin shkencor të tyre, por edhe formimin si qytetar të denjtë të Shqipërisë. Ç'mund ta thoni për këto iniciativa komunitare? Nuk e di nëse jeni në dieni të ndryshimeve që kanë ndodhur në kurrikul. Dhe mua më vjen mirë që këto ndryshime në shumicën e rasteve kanë ndodhur për mirë, por edhe në vitet kur nuk ishin pjesë të mendësisë së shkollës, ne si gjimnaz i kemi pasur pjesë tonat, sepse në Meridian nuk ka mbetur në asnjë moment pa u kujtuar dita e moshave të treta. Do të thoni ju, po të rëndësi ka kjo zonjë, ka shumë rëndësi, sepse ne do të duam njëri tjetrin në qoftë se
do të fillojmë të duam familjen tonë. Janë pikërisht fjalët e të madhes Nën Tereza, e cila citon se dashuria fillon në familje. Dhe unë jo pa qëllim jam përpjekur që frymën e familjes ta sjell edhe në institucion. Dhe në 2004 ne kemi edhe foto kur shikoje që nxënësit e Meridianit me iniciativën e tyre dhe së bashku me mua dhe me mësuesit e shkollës kemi shpërndarë ëmbëlsira apo tufa me lule për t'ju treguar gjyshërve dhe gjysheve, qoftë edhe atyre të rastësishëm, sepse mendonim se mund t'i ketë fëmijët në emigracion, mund të mos ketë dikë që t'i bëj shoqëri, të paktën për atë ditë ne të falnim dashuri dhe t'u tregonim që ne jemi këtu për ata. Apo të policëve, ditën e policisë, të policëve të rënë në krye të detyrës, apo të mësuesve të dalë në pension, të cilët kanë kontribuar në të gjithë Shqipërinë, apo të fëmijëve në nevojë, të jetimve. Do me thonë, tendencat e kurikulës së sotme ne i kemi futur që në 2004 në Meridian. Cilët janë ato breza nxënësish për cilët ju krenoni? Mund të përmendim emrat e tyre që kanë mbaruar nga Meridian Plusi. Dhe ku vazhdojnë ato sot, jetën e tyre, mbas ndoshta edhe në universitete jashtë Shqipërisë, po edhe në vende pune me cilat ju krenoni. Ajo pikë që vërtet më bën krenare është numri i studentëve të cilët nga Meridiani dhe nga firma ime kanë dorëzuar dëftesat e tyre nëpër universitetet e botës. Dhe nuk janë të pakt, janë të shumt, janë emra që mua më bëjnë të ndihem krenare, edhe nëse dikush mund të thotë që ke shumë moj vajza akoma përpara se ta thuash diçka të tillë, edhe pse isha një mësuese e re arrita të nxjerr nxënës të cilët më kanë nderuar në përbot, mund të përmend Lisien Gjonçaj, ishte iniciativa ime e parë për ta çuar në Amerikë, normalisht në bashkëpunim me familjen, sepse Lisieni kishte dhe një baba shumë të dhënë pas fëmijës së vet, ishte mësues fizike dhe zotëria e përshëndes familjarisht, dhe bëm një punë shumë të mirë, ishte nxënësi i parë që hapi rrugën për në Amerikë dhe si të thuash ngriti flamurin e Meridianit, krah flamurit shqiptar, nuk diskutohet, por kanë qenë të shumt, ka qenë Mario Sora, vërtet një djalë dinjitoz, ka qenë Besian Nushi, që në momentet që flasim është po kaq dinjitoz, ka mbaruar në Amerikë dhe punon në Wall Street. Është Arbër Mustafa, një nga nxënësit e mi të preferuar, sepse në çdo moment kanë ndjekur të gjitha ato udhëzimet edhe thjeshtësinë dhe mendësinë që Meridiani i njektoi tek ai, dhe sot në momentin që flasim është drejtor banke në Manhattan, apo Angie Kaiku, prap një vajzë flutur shumë e mirë, edhe ajo është në New York. Mund të flas akoma më shumë, Flavio Fetau është përsëri në Amerikë, të shkolluar dhe të pozicionuar në punë shumë të mira, mund të përmend, janë me dhjetra, por mua po kaq krenar më bëjnë nxënësit që kanë mbaruar në universitetet e Europës apo në universitetet shqiptar. Zonja Korini, këtu i ka ardhur fundi pjesës parë të emisionit Gjurmët, që po zhvilloj me ju. Në pjesën e dytë do të intervistojmë të tjerë përfaqësues të stafit që ju drejtoni. Unë jam shumë e kënaqur që ju keni arritur të bëni këtë emision dhe mbet qefi shumë që mund do me thënë në emisionin tuaj Gjurmët të bëni dhe një emision për një personazh të spikatur tamam ashtu siç është zonja Korini e sotme. Unë Sanie Tahirin, si që ka pasur ajo mbi emrin e saj në rinin e saj, në vajzërin e saj, e kam pasur në zënësën gjimnaz në Lidemi në Vlorë, dhe ajo që atëre ka spikatur për një vajzë inteligente, korekte dhe më shumë, nga gjitha ajo ka qenë një vajzë vendosur dhe kokullur, shumë e dëgjuar dhe shumë e vëmendshme për të kapur ato gjërat të cilat duheshin për kohën dhe të cilat ajo mendoj që ajo i investoi, i fitojnë atë moshë dhe i investojnë në të ardhmen. Unë me zonjën Korini jam njohur rreth viteve 2005, kur si mbar Shqipëria,
Unë erdha nga qyteti i gurtë i Gjirokastrës, ai qytet cilin Kadareja ka vlerësuar si qytetin më i pjerrët në botë, dhe duke punuar si mësuese në shkollën Arben Broci, më krijuan mundësia të jepja një orë letërsie në këtë shkollë. Kjo ishte njohja e parë. Më ka çuditur vitaliteti i kësaj mësuese, drejtuese të kësaj shkolle. Është një femër shumë altruiste, është një shoqe e mirë, është një kolege shumë e mirë dhe njëkohësisht drejtuese. Unë shikoj me veten time tashmë, duke qenë dhe vetë në disa shkolla publike të Shqipërisë drejtuese, shikoj atë arritjet që ka bërë drejtimi në shkollat publike dhe në shkollat shtetërore. Atëherë mësuese Eva, të shohim duke hulumtuar rezultatet e maturantëve që mbaruan këtë vit Meridian Plus. Si janë rezultatet e tyre dhe ku po aderojnë ato që të vazhdojnë studimet e larta? Aktualisht unë deri tani si vjet jam shumë e kënaqur sepse po shoh se kemi kapur degë shumë të mira, kryesisht në Universitetin e Tiranës, në Universitetin e Kamzës, gjithashtu edhe në Elbasan, Shkodër, po përgjithsisht preferencat e para të nxënësve tanë të gjithë i kanë kapur. Anila, ju jeni një nga prindit të cilët dy djemt tuaj i keni të regjistruar dhe vazhdojnë studimet në shkollën 9-vjeçare Arkos. Pse pikërisht në këtë shkollë private? Se unë i kisha fëmijët në shkollë shtetërore dhe fëmijët atje nuk ishin të kënaqur fare. Kemi ardhur nga Greqia dhe i çova direkt në shkollë shtetërore dhe nuk ishim fare të kënaqur. Rastësisht njoha shkollën Arkos dhe aty kam 3 vjet që i kam fëmijët dhe janë shumë e kënaqur. Një përshëndetje për drejtoreshën, për zonjën Sanie, të cilin unë kam pasur fatin ta kem në gjatë jetës time të kem disa raporte të dhënë. Kur kam qenë i vogël në fillimet e mia kur sapo më futa në Meridian, me zonjën Sanie kam pasur një marrëdhënie të tipit prind-fëmijë, do tipit këshillimit. Më pas pata fatin ta kem edhe mësuese, ta kem drejtoresh në një shkolle. Marrëdhënia jonë domethënë ka qenë kaloi nga ajo e prind-fëmijës, kaloi në mësues nxënës. Më vonë mas kalimin e viteve tani pothuajse në thonjë të mund të konsiderohemi edhe shok dhe sa herë përshëndetemi, gjithmonë gjej vendin për ta falendëruar për ato çka ka dhënë për mua dhe për gjithë mënyrën se si ka kontribuar. Unë jam Arba Çollaku. Megjithëse kanë kaluar 4 vjet, ka shumë momente të bukura në Meridian të mbetura në kujtesën time. Një prej tyre është dita ime parë atje dhe takimi me drejtoreshën Zyrsanin. Duke më përcjell për në klasë, ajo më tha: "Mos u shqetëso, ne këtu jemi të gjithë si një familje e madhe." Unë jam Paula Berberi, një ish nxënëse e shkollës Meridian Plus. Unë do të kujtoja festat e shumta që organizonin në Meridian. Një ndërto është promovimi i vlerave kulturore, ku unë mora pjesë në përcjelljen e traditave të vendit tim. Nuk ishim vetëm ne pjesë e këtyre festave, por edhe mësuesit tanë, të cilët nëpërmjet angazhimit të tyre na bën të mundur heqjen e emocioneve ndaj një publiku të madh. Zonja Korini, jemi përsëri bashkë në ambientet e shkollës Meridian Plus. Prej 3 vitesh ju jetoni në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, keni në shtetësinë atje. Na tregoni diçka rreth kësaj eksperience të re jetësore, së bashku me familjen tuaj. Për të saktësuar diçka, un kam 3 vjet vërtet që shkoj në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, jam fituese e llotarisë amerikane edhe jam me green card. Megjithatë, për mua ishte një eksperiencë e bukur dhe mendoj se njeriu sa më shumë të shikoj, sa më shumë të hulumtoj, sa më shumë të mësoj, bëhet më praktik, më i mirë, më i ditur, më gjithëpërfshirës. Amerika ta jep këtë mundësi. Tashmë jemi të sigurt që pas kësaj ju do jeni një nga ato qytetare bashkë me familjen tuaj që do jetoni midis 2 popujve, popullit amerikan dhe popullit shqiptar. Por në fund të emisionit gjuhën është bërë traditë për ne që personazhin kryesor ta pyesim për rrënjët e tij. Ngarrini ju, cilët janë prindërit, gjyshërit tuaj dhe ç'kontribuan dhe ata për shqiptarinë. Atëherë, kjo është pjesa që mua më pëlqen më shumë, sepse e para njëherë jam shumë e lumtur dhe krenare që jam shqiptare, sepse vërtet jemi popull me shumë vlera, me kulturë, me traditë, me taban,
Jemi një popull që nuk jemi përkullur asnjëherë përballë dallgëve apo fortunave të kohës. Kemi arritur të mbijetojmë me një gjuhë unike, me një individualitet të jashtëzakonshëm dhe kjo më bën që të ndihem shumë e lumtur. Për sa i përket origjinës time, unë jam nga qyteti i Vlorës, prindrit e mi janë lindur dhe rritur në Vlorë, dhe Vlora është qyteti që skaliti tek unë këtë personalitet të cilin unë manifestoj, sepse mendoj që është nga kryeveprat shqiptare, si në bukuri natyrore, ashtu edhe në bukuri shpirtërore. Po edhe për patriotizëm? Normal. Dhe në qoftë se do të flas për origjinën time pak më të hershme, gjyshërit e mi dhe stërgjyshërit e mi janë nga një krahin e cila na dhëm pak, janë nga Çamëria. Mamaja ime gjyshja ime është nga qyteti Janinës, kurse gjyshërit dhe stërgjyshërit nga anë e babit janë nga Gumenica. Dhe unë vi nga një familje sa patriote, po aq edhe e pasur. Por prindrit e mi, nëna dhe babai im, mua më rritën me dashurinë për qytetin tim të lindjes, sepse të dy u rritën në Vlorë dhe kontribuan. Si nëna ime, ashtu edhe babai im, unë po ju tregoj, vi nga një familje punëtorësh, edhe pse me shkollën e mesme të mbaruar, sepse në ato vite juve e dini që në universitet nuk mund të shkonin shumë veta nga një familje, por unë jam e fat se jam rritur nga dy prindër që nuk e hoqën asnjëherë librin nga dora, dhe babai im ishte nga ata njerëz, sepse në profesion ishte shofer, ishte nga ata njerëz që punonte shumë dhe dinte të përballonte vështirësitë. Jam krenare sepse në kujtesën time të atyre viteve është babai im, kur qafa e llogaras mbulohej nga bora dhe rrugët mbylleshin, ishte nga shoferët e vetëm, mbase edhe më i miri, që çante borën dhe çante në qytetin e Himarës apo në fshatrat përreth solarin për furat e bukës. Ndërsa për familjen tuaj të vogël, zonja Korini, bashortin dhe dy djemt, ç'mund na thoni? Atëherë, jam përpjekur të krijoj modelin e familjes time. Jam rritur në një familje shumë të bukur dhe ajo ëndër më ndoqi dhe u përpoqja të krijoj dhe unë familjen time. U përpoqja shumë kohë që të shikoja tek bashkëshorti atë urtësinë dhe mendësinë që kishte babai im, por njerëzit janë të ndryshëm, jeta evolon, jemi të ndryshëm, ne të dy jemi përpjekur të krijojmë një model të mirë. Them se mbase ja kemi arritur, kemi krijuar një familje të qëndrueshme, kemi 2 fëmijë, përpiqemi të punojmë, përpiqemi të bëjmë gjëra me vlerë. Them se të dy së bashku deri diku ja kemi arritur. Zonja Korini, ishte kënaqësi që more pjesë në emisionin Gjurmët, që fole kaq sinqerisht dhe uroj që edhe në të ardhmen ju, familja juaj të lini gjurmë në historinë e Shqipërisë. Faleminderit shumë. Unë të falenderoj dhe të uroj një guxim dhe të uroj një dëshirë për të hulumtuar për njerëzit dhe të uroj që të na bësh prezente gjithmonë edhe më shumë modele, sepse shoqëria jonë ka vërtet nevojë për modele. Dhe jo thjesht për ato modelet e fasadës, por për ato modele që e ngrën mendësinë e tyre, punën e tyre, jetën e tyre nga gurët e parë të themeleve, nga ajo thjeshtësia, sepse të gjithë e dimë se nga vim nga vitet 90 dhe kemi nisur të gjithë një start të barabartë
dhe koha na mësoi që duhet të punojmë shumë për t'u evidentuar. Ju falenderoj nga zemra. Faleminderit. Të nderuara televizionistë, këtu i ka ardhur fundi emisionit Gjurmët për ditën e sotme. Ju kujtojmë se folëm për sistemin arsimor privat në kryeqytet. Nëpërmjet intervistës që dha administratorja e shkollës Arkos dhe Meridian Plus, zonja Sanie Korini. Mirupafshim në një mision tjetër.